Reagime tash pra të vëmurë DPMN-s për deklaratën e ish-presidentit Stevo Pendarovski për pozicionimin e Maqedonisë së Veriut në raport me administratën e re amerikane dhe politikat globale. Pendarovski, i cili doli për herë të parë në publik pas humbjes së zgjedhjeve në maj të vitit të kaluar, tha se është i shqetësuar për politikat e presidentit të ri amerikan Trump, por veçanërisht për qëndrimin e qeverisë son dhe deklaratat se si normalja e re do ta pushtojë botën, që sipas tij është amatorizëm i pastër politik. Мислам дека ние како мала држава знаеме кои сме, каде сме лоцирани, баја ги треба да мислиме, два пати да мислиме пред да застанеме како вели ние застанавме први до него и са другите нека се редат позади нас. Не би истрчувал, бидејќи ние не сме светска велесила. Ако најголемите од групата G7, Јапонија исто така, ако тие не се наредија на рамо до рамо со Трамп после изборите, туку вагаат, мерат кои се нивните реални национални интереси и што со ваков председател на Америка можеш да постигнеш за себе и за својата држава, не можам да видам зошто е ова истрчување. Nga vëmura DPMN me kritika ndaj Pendarovskit se në mënyrë të drejtë për drejtë ofendoi Trumpin dhe SBA-t, duke treguar se bashkë me LSDM-n në mënyrë të rreshme janë prezantuar si propagandimor. Pendarovski, njeriu i cili 2 herë ka humbur zgjedhjet presidenciale, pas 10 muajve vendosi të paraqitet në publik dhe ta sulmoj kryeministrin Mickoski dhe vëmurën DPMN për shkak të përkrahjes ndaj SBA-ve dhe presidentit Trump. Pendarovski, edhe pse premtoi nuk hoqi dorë nga pensioni i përjetshëm në kurrizë të qytetarëve, e sulmon presidentin e partnerit ton strategjik numër 1. Me arrogancë u jep mend liderëve botror, ndërsa nuk e sheh veten. Stevo, harxhoje pensionin, mos e turpro veten, mos e shkel pozitën e Maqedonisë dhe shoqërohu me miq nga agjencia për zbulim derisa mundesh. Reagimet në opinion sidomos të LSDM-s erdhën pasi qeveria e Maqedonisë votoi përmbajtur për rezolutën për Ukrainën që e përkrahu BE-ja, duke u bërë bashkësponsor i rezolutës së SBA-ve.